رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Vëllezër të ndershëm, fillojmë me ligjëratën e dytë, të cilën do të ligjëron hoxha i nderuar Talha Kurtishi, cili është nga Maqedonia, jeton në Shkup, qytetin e Shkupit, shkollën e mesme ka krije në Shkup, medicinën, fakultetin e ka krije në Medine, qytetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam, kurse magistraturën e ka mbarua këtu në Maqedoni sociologjin, kurse fusha davjetit është në Shkup, dhe rrëthik në Shkupit, davjetin që e ban hoxha i ndëruar dhe mos t'ja morë mikohon, le të fillon Allah i ndëruar. Audhu billahi min e shejtani rrajimi, bismillahi rrahmani rrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم فلندرم درgojm salavat mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam te cilin Allahu xhalla shanu e dërgoj mëshir për botrat e dërgoj që të na tregon mënyrën se si duhet të jetohet në këtë botë dhe për më na tregu rrugën si ta përfitojmë apo si ta meritojmë xhenetin që Allahu xhaleshanu e ka përgatitur për besimtarët. Allahu subhanahu wa taala na ka dhëruar që na ka bërë pjesëtar të umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është një mirësi e cila vazhdimisht meriton falënderim prej neve. Thot Imam Neveviu, çdo herë kur ti ripërtrihet besimtarit ndonjë begati e dukshme, apo çdo herë kur ti largohet ndonjë fatkeqësi e dukshme, apo jo e dukshme, qartë apo jo e qartë, meriton që ta falenderon Allahun subhanahu wa taala. Prandaj kur kam fol për muajin e bekuar të Ramazanit, i cili vjen vetëm një herë, vjen vetëm një herë në vit, dietarët na kanë porosit që ta falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për këtë mirësi shumë të madhe, për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë men sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kush agjeron muajin e Ramazanit me besim në Allahun xhaleshanuhu dhe duke shpresuar shpërblimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, do t'i falen mëkatet që i ka bërë në të kaluarën. Prandaj është shumë, do më thonë, veprim me vend, është një projekt shumë me vend që në suazët e para pregaditjes për muajin e bekuar të Ramazanit të organizohet një seminar i këtill, sepse shpeshherë njerëzit nuk janë të vetëdijshëm për një mirësi e cila ju vjen. Prandaj si përkujtim është shumë mirë për besimtar që ta kujtojnë fillimisht vlerën e këtij muaji të bekuar që vjen, gjithashtu edhe të ti përkujtojnë apo t'ia përkujtojnë vetes mënyrat se si mundën të përfitojnë nga ky muaj i bekuar, gjithashtu edhe ti përkujtojnë detyrat dhe obligimet që i kanë në këtë muaj të bekuar. Prandaj dietarët kur kanë fol për mënyrat se si duhet të pritet ky muaj i bekuar, muaji i Ramazanit, e kanë përmend se është mirë që besimtarët para se të vijnë muaji i bekuar i Ramazanit fillimisht të planifikojnë mirë se si do ta kalojnë kohën. Ne kemi raste të shumta me ndërtimin e shtëpive, me blerjen e veturës, me mjekimin e dikujt, ku para se ta ndërmarrim ndonjë hap konsultohemi, planifikojmë, e ndajmë buxhetin, konsultohemi me orë të tëra, me ditë të tëra, që mos me shku puna në drejtim të gabuar. Ndërsa kur vjen puna një dhuratë aq të çmuar, sikur se është muaji i bekuar i Ramazanit, nëse ne nuk e analizojmë vlerën, nëse nuk e planifikojmë kohën se si do ta shfrytëzojmë në këtë muaj të bekuar, atëherë shumë le të kemë humbë.
sigur se tha edhe Hoxha i nderuar, nëse në këtë muaj në hyjmë prej ditës së parë duke mos ditur se çfarë presim, çfarë kemi planifikuar, çfarë kemi domethënë kemi dëshirë të realizojmë në këtë muaj të bekuar, atëherë ky muaj vetëm se ka shku. Pandaj planifikimi, gjithashtu dietarët e kanë përmend se nevojitet që besimtari para se të vjen muaji i bekuar Ramazanit apo para se të vjen çdo adhurim i veçantë që lidhet me përndonjë kohë të veçantë, t'ia përkujtoj vetvetes rregullat dhe dispozitat e atij adhurimi. Prandaj tema për të cilën do të flas sonë tonë në mesin tuaj, me të cilën jam i nderuar që të flas para juve, është lidhur me rregullat e agjerimit. Tani, kjo temë është shumë e gjerë, edhe koha që është caktuar nuk mjafton. Por unë do të mundohem fillimisht me nda këtë temë në disa çështje shumë e rëndësi. Fillimisht do të flasim për ndarjen e agjerimit nga aspekti i obligueshmërisë. Do të thonë, cilët janë ato agjerime që janë të obligueshme për besimtarin dhe cilët janë agjerime që janë vullnetare. Pastaj të flasim për shartet apo kushtet që duhet t'i plotëson njeriu që të jetë i obliguar me agjerimin. Do të thotë shartet, kushtet që duhet t'i plotëson besimtari, edhe në fund inshallah të flasim cilët janë rrugët, shtyllat kryesore që i ka agjerimi që të jetë i pranuar tek Allahu xhaleshanu, dhe në fund do t'i përmendim inshallah nëse Allahu na e mundson me çfarë prishet agjerimi Ramazanit, edhe pse unë nuk du të përmendi fjallën prishet si kurse adludon në diçka që është e keqen në realitet, është e keqen për nështëta me shka del njeriu nga gjendja e agjerimit. Se agjerimi, fatkesisht, shpesher të kënjerëzit kuptohet si kur etje, si kur uri. Ndërsa agjerimi, nëse e shikojmë urcim se Allahu e ka bo obligim, është që të ngritet besimtari nga një pozit ku ka qenë një pozit më të mirë. Allahu në Kur'an thotë, ja ju helledina amanu, kutiba alejkum usijamu, kema kutiba alelledina min kablikum, leallekum tettekun, synimi. Pse Allahu e ka obliguar agjerimin për neve? Edhe për popujt para neve është që të arim devoqëmërin, të arim gjendjen e devoqëmëris, të përmisojmë raportin ton, lidhjen ton me Allahu subhanahu wa ta'ala. E lidhja jonë me Allahu xhaleshanuhu, varet nga adhurimet dhe nga mënyra se si ne i kryem këto obligime dhe adhurime dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Do më thonë të flasim tani fillimisht për kategorit e agjerimit i cili është obligim. Fillimisht ajo është muaj i Ramazanit. Allahu në Kur'an thotë shehru Ramadhan e ledhi unzile fihi l'Kur'an, huden linnasi, wa bejjinati minel huda wal furkan, fa men shehida minkum u shahra, fa li esumë. Do thonë, muaj i Ramazanit është muaj në cilin Allah e ka zbitur Kur'anin. Huden linnas, udhërfyes për njerëzit. Wa bayyinati minel huda wal furkan. Dhe janë argumente të qarta të udhëzimit. Edhe është ndarës Kur'ani të vërtetës nga e pavërteta. Pastaj thotë, fe men shehid e minkum u shehre, fe li esum. Kush nga ju e arin këtë muaj, e ka për obligim që ta agjeron. Fillimisht, e dini ju se agjerimi edhe kur ka ardha jeti që obligon agjerimin, besimtarët kanë pas të drejt. Kush ka pas mundësi me agjeru, e ka agjeru. Kush nuk ka dash që të agjeron, e ka kompenzu agjerimin e ti me një ushqim, një sasi të ushqimit që një sfusa ose dy grushta të grurit apo hurmave që i ka nda për të varfurit, e ka ushqyë një të varfur. Por pastaj vjen kjo ajet i cili e bën obligim agjerimin e muajit të Ramazanit. Edaen wa qadaen. Çka do të thonë edaen? Agjerimi i cili bëhet në kohën e vet, kur është njeriu në vendin e vet, edhe kur do të thonë nuk e ka ndërprer agjerimin e tij për shkak të ndonjë arsyes të lejuar, sikurse është udhëtimi apo smundja që ti përmend më vonë, ose qadaen e ka obligim me kompenzu edhe ato ditë të muajit të Ramazanit të cilët nuk i ka agjeruar për shkak të ndonjë arsyes që është fetarisht e pranuar. Prandaj kategoria e parë e agjerimit të obligim është agjerimi i muajit të bekuar të Ramazanit, edhe kjo është me tekst të Kuranit, me sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu edhe me pajtimin e gjitha muslimanëve, me ixhman e gjithë muslimanëve se ky muaj është i obliguar agjerimi i tij. Kategoria e dytë e agjerimeve që janë obligim jon ato agjerime që bëjnë pjesë në kefaretet, në shpagimet
për të cilet ligjvënësi, dhe më thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, e ka para parë agjerimin si një mënyrë se si me e shpagu do një gabim që e ke bërë, apo për do një lehtësim që të ka dhënë. Për shembul, nëse dikush do me bo haqë të me të, haqë cili është i përbër nga umreja edhe nga haqë, mes të cileva e lirot nga ihrami, dhe nuk ka të holla të mjaftu është me ble kurban, atëherë ati, ligjvënësi Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ka leju ati, që në vend të therjes e kurbanit të kompenzon me agjerim. Aja agjerim është thelathe jamin fil haqji, 3 ditë dersa është në haqj, wa seba'atin i dhara gjatun, dhe 7 ditë kur të kthehet. Edhe kylloj agjerimit bën pjesë në kategorin e agjerimit i cili është obligim. Dhe më thonë ti, për të shpaguar edhe vetër, nëse nuk e pas mundësi tjetër me shpagu, për shembull, ose e themi edhe rastin tjetër, kur dikush betohet në Allahun me bodi qka dhe nuk e bën, shëriati e ka para pa me liru një rob i cili është obruar, ose me i vesh edhe me i ushqyer dhet të varfur. Nëse asë një prej këtë dyve së ne bën, i vjen opcioni i treta jo është agjerimi i tre ditve. Në këtë rast, kjo agjerimi bot, obligim për me u shpagu prej gabimit që e ka bërë. Prandaj, kategoria e dytë e agjerimi që është obligim, është agjerimi që ka të bëj me shpagimet, me kefaretet që i ka bërë njeriu. Sikur se është shembull edhe kefareti njeriu të cili ka bërë marrëdhënie intime me gruan e tij në ditën e namazanit, ku obligohet, nëse s'ka mundësi me lëruar një rob, obligohet me agjerimin e 2 muajve pa ndërprerje, sikur se ka ardhur në hadith prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kategoria e tretë e agjerimit që është obligim, është agjerimi i cili është pjesë i zotimit, i nezrit. Fjala nëdhër, do me thonë kur dikush zotohet se ka me bo diçka të mirë. Prandaj nëse dikush është zotuar se do të agjeron, atëhere automatikisht, ky agjerim bëhet obligim për to. Hynë në kategorinë e agjerimeve, obligimi. Thama është muaj Ramazanit, edaen me kadaen, në kohën e vetë dhe mas kohës, nëse e kanë ndërprerë për ndonjë arsye fetare, pastaj ato agjerime që kanë të bëjnë me shpagimet apo me kefaretet që i ka bënë njeriu. Dhe kategoria e tretë e agjerimit obligim është kur dikush zotohet, bën nedhër se ka me agjeru. Dhe këtë e vërteton hadithi që e transmeton Aisha radhiyallahu anhu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ka thonë: "Men nadhara an yuti Allah falyuti'ahu, wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'si." Kush është zotuar, do të thonë ka bën nedhër me i bë adhurim Allahu xhaleshan ta bëj ata. Ndërsa kush zotohet me bën mëkat ndaj Allahut, atë nuk e ka obligim me zbatu këtë që e ka zotuar. Do të thonë këto janë tre kategori. Kategoria e katërt e llojit të agjerimit është janë agjerimet vullnetare, ku ka disa kategori për të cilët nuk kemi kohë me fol, por për shembull në kategorinë e agjerimeve vullnetare hyn agjerimi i ditës së hënë dhe ditës së enjte, agjerimi i ditëve të bardha, agjerimi i ditës së Ashuras, agjerimi i ditës së Arefatit për ata që nuk është në haç, dhe kategori tjera që kanë të bëjnë me agjerimin që është vullnetar. Do të thonë kjo ishte pika e parë. Pika e dytë që thënë do të flasim jon, cilat janë kushtet që një agjerim të bëhet obligim për personin. Shikoni, e tham obligim se ka mundësi që mungesa e ndonjë prej këtyre kushteve mos më e ndalu njeriu që të agjeron. Për shembull, që të jetë në moshën e pjekurisë, moshën e pubertetit. Kjo është kusht që dikush të obligohet me agjerim. Por nuk do me thonë se ai i cili është më i vogël se në moshën e pjekurisë, se ai nuk guxon me agjeru. Prandaj kjo është shartul wujub, lejse shartul ijza. Kjo është kushti i cili e bën agjerimin të obligueshëm dhe nuk është kusht i cili e bën agjerimin të pranuar. Do të thonë që e bën agjerimin të pranuar. Do të thonë kjo është një prej tyre, ndërsa të tjerët janë kushte edhe për më u pranuar edhe për më u obligu. Kushti i parë, do të thonë fjala shart në gjuhën arabe do të thonë shenjë. Ndërsa në definicionin terminologjik do të thonë ma yalzamu min ademihi al-adam. Do të thonë kur mungon një prej këtyre kushteve, edhe nuk plotësohet ai adhurim. Nuk është, do të thonë, nuk është kushti, nuk është edhe adhurimi për të cilin është i parapar ai kusht. Wala yalzamu min wujudihi
Ademun wala wujudun li dhatihi, do të thonë nuk është, do të thonë se dikush e ka një prej këtyre kushteve se i plotësohet plotësisht adhurimi që e ka bërë, nëse nuk i plotëson edhe kushtet tjera. Kushti i parë është që e përmendin dietarët për obligimin e agjërimit është el Islam. Do të thonë që njeriu të jetë besimtar dhe se ai që nuk është musliman, prej tij nuk pranohet asnjë vepër e mirë, sa do që të jetë madhështore, madha e vepër që e ka bërë, nëse ai nuk është besimtar në Allahun, nëse nuk e ka dëshmuar shahadetin, eshhedojnë la ilaha illallah, eshhedojnë Muhammeden Abdu Resulu, nuk i ka pranuar Islamin, prej ti nuk pranohet. Prandaj qafirit nuk obligohet me agjerim. Obligimi i parë për qafirin është ka që të bëhet musliman, të hyjnë në fe, pastaj obligohet në pjesë tjera të shëriatit. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot, wa ma mena'ahum en tuqbele minhum nafekatuhum, illa ennehum keferu billahi wa bi rasulihi. Dhe nuk i pengoj ata që prej tyre të pranohen sadakat e tyre. Asgjë tjetër përveç mosbesimin e Allahun dhe mosbesimin e pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë ka pengu mos besimi i tyre që të pranohet çdo vepër e tyre. Gjithashtu Allahu në Kur'an thot: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura." Dhe ne do të thonë i morëm përpara punët e tyre dhe shndruam në pluhur dhe dhe se nuk pranohet asnjë vepër nga njeriu i cili nuk është besimtar. Sa që të jetë madhështore, nëse nuk e plotson kushtin e parë, ajo është Islami dhe është kushti i parë që të bëhet obligim namazi. Kushti i dytë është el bulug, arritja e moshës së pjekurisë. Ktu e tham përsëri, kjo nuk do të thonë se nëse njeriu është më, do të thonë fëmia ende nuk e ka arritur moshën e pjekurisë, ai nuk guxon të agjeron. Jo, ai agjeron dhe agjerimi i tij është i pranuar fetarisht, por nuk është i obliguar me agjerimin, sikur se është i obliguar ai që është në moshën e pjekurisë. Prandaj thot pejgamberi, për këtë argument e kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e transmeton Alia radhiyallahu anhu dhe këtë hadith e shënon Ebu Davudi edhe Tirmidhiu, thot rufi al qalamu ani thalatha. Do të thon lapsi nuk shënon, do të thon si mëkat në tre raste. Thot el majnunu el maglubu ala aqlihi hatta yafiq. Ai që është i çmendur, do të thon që truni i tij nuk funksionon si duhet derisa të kthjellët, derisa ti kthehet mendja. Wa anin naimi hatta yastayqid. Nga ai që është në gjumë derisa të zgjohet, wa anis sabiyi hatta yahtalim, edhe në rastin kur fëmia është ende i vogël para se të vjen, para se të vjen mosha e pjekurisë që e quen pubertetin, kur prej të cilës obligohet me këtë. Nëse fëmia dëshiron të agjeron, bile mosh mire dhe sahabët i kanë mësuar fëmijët e tyre me agjeru edhe në moshën para se me hynë në bilik, para se me arrit moshën e pjekuris, edhe atëre kur janë lodh, i kanë mashtru me lojra që i kanë bën nga leshi, vetëm që të vonohet dëshira e tyre për ushqim dhe të plotësojnë agjerimin. Edhe prandaj kjo tregon se agjerimi nga këta persona që janë në moshën para pubertetit pranohet edhe fetarisht është i sakt, por ata nuk janë të obliguar me këtë agjerim. Obligimi i tyre bëhet farz atëherë kur paraqiten disa shenja që flasin për pjekurinë e tyre. Çështja e parë është cila është ejakulimi apo dalja e lëngu që të tregon për pjekurin seksuale. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot: "Wa idha balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim." Kur fëmijët e juaj e arrin moshën e pjekurisë, e plan seksuale, atëherë para se të hyjnë në mesin e grave le të kërkojnë leje, sikur se kanë kërkuar leje edhe ata para tyre. Domethënë kjo është argument se kur vjen kjo situatë, ejakulimi është shenjë e pjekurisë seksuale me të cilën njeriu obligohet që ta agjeron. Nëse kjo nuk paraqitet, vjen shenja e dytë e cila flet për pjekurinë seksuale, ajo është paraqitja e kimeve në vende të veçanta. Do të thonë është transmetuar nga Atiyyatul Quraydhi se në luftën kundër Beni Qurayza, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besimtarët i kanë dalluar ata që duhet të vriten për shkak se e kanë merituar nga ata që duhet të robrohen prej jahudive, duke i shikuar a kanë kime në vendet e turpre. Do të thonë kjo tregon se në rast të nevojës lejohet të shikohet edhe organi për me vërtetu.
Një prej tyre ka qenë dhe kia Atiel Kuredi, kure kam pas, ka pas kime në vendin, do më thonë ku dut me dalë ato edhe, e ka falë, do më thonë e ka shëndru në robë, dërsa të tjerë që kanë hinë e bylyk, vetëm se janë konsideruar robër që duhet të vrite në këtë betejë. Do më thonë, kjo është shenja e dytë e pjekurisë. Tha e para ishte ejakulimi, e dyta ishte ejakulimi vlen edhe për meshkuj edhe për femrat. Kjo ta kemi të qartë. E dyta është dalja e kimeve në vendet e duhura që filasin për pjekurin, edhe rasti i tretë i cili është shenjë, është mbushja e 15 viteve. Ibni Omeri radiallahu anhu ka shprehë dëshirë që të merë pjesë në betejen e Uhudit, e cila ka ndodhë në vitin e 8 pas Hijrit, edhe i ka pas 14 vite, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kthyer. Ndërsa në vitin e arshëm, kur ka ndodhë beteja e Hendekut, ka kërku që të rështohet në mesin e mujahidve edhe e ka pranuar, edhe prandaj thonë dietarë se me mbushjen e moshës 15 vjeçare vetëm se është arritur kjo pjekuri edhe obligohet me obligimet fetare në përgjithësi, por në këtë rast me obligimin e agjerimit si një obligim i veçantë, obligim i veçantë. Tek ata, do të thonë të gjinia femërore, krahës këtyre tre kushteve që i përmendëm, mosha 15 vjeçare, ejakulimi edhe paraqitja e kimeve, merret parasysh edhe paraqitja e menstruacionit si një shenjë ndalluese të pjekurisë seksuale tek gratë me të cilët ato obligohen me agjerim, edhe domethënë edhe kjo është një shenjë e veçantë për gratë. Kjo ishte kushti i dytë. Kushti i tretë për të qenë agjerimi i obligueshëm është që njeriu të jetë mendarisht i shëndosh, do më thonë mos të jetë për njerëzve të cilët kanë probleme mendore, do më thonë mos të quaj mendoj një fjalë tjetër banale. Edhe për këtë argument të kemi hadithin që e cituam pak maherët nga Aliu radiallahu anhu, ku thot pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, rufi al kalem ani thelathe ani il mejnuni el meglubi ala aklihi hata e fik, e ka përmend si njeri i cili nuk meret në përgjithsi dhe nuk i shënohen, nuk i regjistrohen veprat, ai i cili është i sëmur mentalisht. Ne më vonë kur do të flasim për shtyllat e agjerimit, do të përmendim se agjerimi ka disa shtylla që janë shumë e rëndësishme. E njëo prej tyre është niyeti. E njeriu i cili është mendarish, jo i shëndosh, ai nuk din se çka është niyeti, si të përmbahet, çka i lejohet me bë, apo nuk është i vetëdijshëm për atë që e bën. Prandaj, edhe kur do të flasim për ato gjëra që e prishin agjerimin, do thamë se edhe vetë niyeti se nuk jam agjerues, domethënë e thon nuk agjeroj, tek dietar të konsiderohet se e ke prish agjerimin edhe pa hangë edhe pa pi asgjë. Nëse e ke prish niyetin, domethënë që thonë unë nuk agjeroj më. Domethënë kjo është konsiderohet prishje e agjerimit. Prandaj edhe kjo është prej kushteve që e kanë përmendur dietarët. Nëse ndodh që njeriu ti kthehet vedia brenda ditës, atëre ajo obligohet që ta plotësojë agjerimin deri në fund të ditës, edhe konsiderohet për atyre që i është bërë obligim agjerimi në atë moment kur është kthjell. Sa i përket personit i cili është në moshë të shtyrë, domethënë është shumë plak, e ka rok skleroza apo smundja, Allah na ruaj inshallah, dhe kret pleshtë muslimanëve nga kjo sprov, edhe nuk di me i dallu gjërat, vetëm se është shëndru nga një njerëz i cili ka qenë i pjekur, do thonë i menqur, tani më nuk i dëllon gjërat, atëra ai nuk është i obliguar se nuk e plotson këtë kusht, dhe për këtë person nuk paguhet as fidje, do më thonë me kompenzua agjerimin e ti, e as që është i obliguar që ta agjeron, sepse ai vetëm se e ka humbur këtë kusht, do më thonë nuk e plotson këtë kusht i cili është kusht për plotësimin e agjerimin. Si kusht të katër që e kam përmend dietart për të qenë agjerimi obligim është el kudretu ala saum, që njeriu të jetë i aftë për agjerim. E kundër të aftësisë është mos aftësia, dhe Allahu subhanahu wa taala në Kur'an e ka përmend smundjen, femen kana minkum maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, e kush prej juve është i sëmur apo është në udhtim, atë duhet i kompenzon ato ditë që i ka që nuk i ka agjeruar. Tani këtu smundja si shkak për paaftësi për agjerim ka mundësi me qenë smundje e cila është e përkohshme. Në këtë rast ai personi derisa është i sëmur nuk e ka obligim të agjeron. Në atë moment kur të shërohet e ka për obligim që të agjeron ato ditë që nuk i ka agjeruar për ta plotësuar, siç tham, agjerimin e muajit Ramazanit, për t'i plotësuar ato ditë që i ka caktuar Allahu subhanahu wa taala.
Ndërsa, kemi rast tjetër, kur smundja është kronike, afat gjate, dhe nuk ka mundësi që të shërohet, edhe personi në fjalë ka nevoj vazhdimisht që të merë terapin përkatëse për me e rujtë shëndetin e vetë. Në këtë rast, ai person nuk e ka obligim agjerimin, edhe kompenzimi i atyre ditëve që nuk i ka agjeruar bëhet me fidjen, me ushqimin një të varfurit në një prej dy mënyrave, ose me nisfë saat, dhe më thëmë parafërsisht, 1 kg e 2-300 gram të orizit, të pasulit, apo ndonjë ushqim që i ndahet për një të varfur, për një të ditë, ose në formë si e ka bëj Ibn Abasi, kur i ka mbledh disa të varfur, edhe ju ka dhënë, domethënë, dark i ka ushqyer me një racion ushqimi për atë ditë që nuk e ka agjeruar, që nuk e ka agjeruar. Dërsa siç tham, ai personi i cili është i smur, plak në moshën e shtyrë, domethënë kur është vetëm se e ka kaluar moshën e rritur edhe nuk mund me i dalu gjirat, në këtë rast ai nuk obligohet sepse ka humbur kushtin e agjerimit. Kushti i pesë që kam përmendur është el ikame, që njeriu të jetë në vendin e vet, që të mos jetë udhëtar. Se thamë se Allahu xhaleshanuhu e ka lejuar që udhëtarit të mos agjeron, por e ka obliguar që ato ditë që nuk i ka agjeruar gjatë udhëtimit që ti kompenzon. Tani ka shumë biseda rreth asaj, çka konsiderohet udhëtim? A është kush që njeriu më ulodh në udhëtim për mos më agjeru? Këtëm këto, do më thëmë biseda, që inshallah Allahu xhaleshanuhu mundëson do një rast tjetër ku ma detalisht do ti analizojmë të çështje, po si do qoftë, ajo që shihet nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është se nëse agjerimi në udhëtim është vështirësi për njeriun, atëherë është më mirë që të mos agjeron edhe kompenzon atë ditë. Por nëse agjerimi nuk paraqet ndonjë vështirësi për të, nuk është ndonjë gjë e komplikuar, atëherë i lejo që të agjerohet, sepse në hadith e ka ardhur se kanë udhëtuar shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe në mes të tyre ka pas kush ka agjeruar dhe kush nuk ka agjeruar, ndërsa në një rast tjetër kur i ka pas se i ka lodh ashab të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam agjerimi, ju ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lejse min el birri e sijamu fi sefer, nuk është nga devoqëmëria agjerimi në udhëtim, por kjo është thamë si një përfundim global nga jo që e thamë. Gjithashtu prej çështjeve, kushteve që i kam përmesi si kushti 6 dhe i fundit është, el hulu min el mewani, që mos të ketë ndonjë pengesë për agjerim. Ato pengesa për agjerim, si zakonisht të ndidhura me gjinin femrore, ajo është paracitja e gjakut që ka të bëj me ciklin menstrual mujor që e paracitet e gratë, do më thonë paracitja e menstruacionit, kjo është penges që ajo të agjeron edhe të falet, gjithashtu edhe paracitja e gjakderdhjes së lehonis pas lindjes, kur gruaja gjithashtu nuk është obliguar të agjeron, dhe në këtë periudhë, do më thonë, ajo nuk agjeron, por kur të kalon kjo periudhë është e obliguar që të kompenzon agjerimin që e ka bënë. Gjithashtu, pika e tretë për të cilën thamë se do të flasim jonë, cilët janë shtyllat e agjerimit. Rukëni është pjesa kryesore që duhet njeriu ta ketë parasysh. Dhe fillimisht dietarët e kanë përmend niyetin. Ju e dini hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë innamal a'malu binniyat. Veprat vlerësohen sipas niyetit. Wa inma likulli imrin ma nawa, dhe çdo njeriu ti takon atë që e ka bër për niyet. Sa i përket agjerimit edhe çdo adhurimi tjetër, ne këtu duhet kur flasim për niyetin ti kemi parasysh dy çështje. Çështja e parë është ta dimi për kë e bëjmë këtë adhurim. Domethënë ifradullahi subhanahu wa taala bi hadhihi ibada. Domethënë qëllimi jon kryesor dhe çështja e ikhlasit që këtë vepër ta bëjmë vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Mos të ketë dikush tjetër hise në këtë niyet përveç Allahut xhaleshanuhu. Edhe kjo është niyeti i cili nëse nuk plotësohet ajo vepër nuk pranohet. Domethënë edhe ajo vepër asgjësohet nëse ti bashkë me Allahun e ke bashkangjitur atë dikë tjetër. Prandaj kjo është ajo që thot niyetul ma'muli lahu, ta dish për kë je duke e bër këtë adhurim. Edhe kjo është ajo për të cilën flasin ulemat, edhe është çështja shumë me rëndësi. Edhe është çështja e vështirë, për të cilën dietar, më sikur Sufjan Theuri ka thonë, domethënë, kom luftuar me niyetin kaq e kaq vite dhe çdo herë shejtani e shfaq rian në një formë
tjetër, vazhdimisht mundohet shejtani me ta nxjerrë në mënyrë tjetër se si me të largon nga sinqeriteti në adhurim. Allahu në Kur'an thotë: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din." Ata janë të urdhëruar që të adhurojnë Allahun xhaleshanu duke shpresë sinqerisht, duke e praktikuar sinqerisht për hir të Allahut xhaleshanu këtë fe. Çështja e dytë që ka të bëjë me niyetin është ta dallosh adhurimin nga adhurimi. Për shembull, kur ta bësh niyetin, ta di se çka e të bë. Shembull, nëse hyn në namazin e drekës, niyeti i do të më qenë se unë jam të fal namazin e drekës farzin. Do kjo duhet më qenë vedia jote se ti çka e të fal. Me nda da do të bësh ndarjen e adhurimit njëri prej tjetrit. Kjo është pse është me rëndësi, se për çështjen e agjerimit kanë ardhur hadithe ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men lem yujmi an-niyyata qabla al-fajr fala siyama lahu." Au qala: "Men lem yubayyit an-niyya qabla al-fajr fala siyama lahu." Kush nuk e vendos agjerimin para se të hyn koha e sabahut, ai nuk ka agjerim. Domthon, për agjerimet që janë obligim, ne i përmendëm tre kategori të agjerime obligim: agjerimi muajit Ramazanit, agjerimet që janë kefarete dhe agjerimet që janë zotime. Sipas mendimit më të saktë të dietarëve, për këto ne prej natës duhet me ditë se nesër jemi agjerues. Sepse nëse nuk e ke vendos, nuk është ai niyet i cili është bërë traditën e me shpreh me fjalë, por vetë hyrja e muajit Ramazanit për besimtarët duhet me qenë, do më thonë, piknisja e vendosëshmërisë që gjdo ditë ku me e agjeru, edhe gjdo natë në kohën e sifirit duhet që ta ketë parasysh se ditën e nesër me do ta agjeroj. Kjo ka të bëj me agjerime që janë obligim. Dërse sa i përket agjerime që janë na file, si pas haditheve që kanon nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lejo që një jeti të bëhet ditës, do më thonë sikur se i ka ndodhë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ka artë Aisha radiallahu anha, edhe ka kërkuar prej saj që t'i jep diçka nga ushqimi, ka thënë: "Nuk kemi asgjë, o i dërguar i Allahut." Atëherë ka thënë: "Unë jam agjerues." Mamon kur është kthy, ka thënë: "Na erdh një misafir, na solli diçka nga ushqimi." Edhe ja ka ofruar edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka hangër nga ai ushqim. Domethënë, është me rëndësi. Aspekti i dytë i niyetit është ta dish se çfarë je duke agjeruar. A është ajo agjerim farz apo është agjerim nafile? Edhe atë niyet, atë do të me të ranë ndërmend, ajo pikë vendosmëri do të me qeni vedishën për të në kohën e para sabahut. Tani këtu është qështja e deri kur zgjatë sifiri. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se ezani i Bilalit e ndalon namazin e lejon sifirin, dërsa ezani i Ibn Umjektumit e lejon namazin e ndalon sifirin. Do më thonë, ezanin e parë që e ka thirë, ka qenë ezan me të cilën njerëzit, do më thonë ato që falen, ti kujtoj se ka mbetë edhe pak prej kohës, nëse do me hangër sifir, ha tani, ose dikush nëse është i në gjumë që ta zgjoj nga gjumi, po në këtë kohë nuk lejohet namazit, se është ende agimi i rrenshëm, të cilën e kam përshkruar të djetarë, është një dritë e cila nuk është dritë horizontale, po është vertikale. Vertikale, do më thonë edhe paraqitet dhe humbët. Dërsa, agimi i vërtet është agimi i cili paraqitet si dritë në, si një vijë horizontale në horizontin nga do të delë. Edhe kjo është ajo kur ndërpritet sifirin, dërsa fillon koha e faljes së namazit. Koha e faljes së namazit. Prandaj kjo është shumë rëndësishme, para kësaj kohës vetëm se njeriu duhet të jetë i vendosur se do ta agjëroj ditën nëse bëhet fjalë për obligimin, për namazet, për agjërimin që është i obliguar. Gjithashtu prej çështjeve që është, kjo është shtylla e parë, shtylla e dytë është që brenda kohës, domethënë prej agimit të vërtetë deri në perëndim të ditës, njeriu të largohet nga gjërat që konsiderohen ndërprerje të agjërimit, ose prishje të agjërimit. Nga gjëra që konsiderohen ndërprerje të agjërimit, sikur se është ushqimi, sikur se janë marrëdhëniet intime, domethënë nëse na mbet kohë, inshallah do t'i përmendim edhe ato gjëra që e prishin agjërimin. Ato që deshta me thonë, është kjo se dy shtyllat kryesore të agjërimit është ka niyeti i parë,
njët me të cilin ti e bon një ibadet për hirtë Allahu Gjeleshanuhu, dhe vazhdimisht është njët me të cilin dush me punu, sepse nëse kjo njët nuk është në regull, atër vej prej ote, sa dhe që me kone lëshme për ti, sa dhe që me të mundu, nuk pranohet e ka Allahu Subhanetan, edhe dyta me nda ibadetin prej ibadetin, në këtë rast, nëse bëhet fjalë për agjerim që është obligim, tham, apo a është agjerimi Ramazanit, apo është agjerimi kefaret, apo është agjerimi për cilin e zotu, duhet të bësh njetin prej para kohës së sabahut, dërsa për agjerime tjera që na file, mundet më bo njetin mreda ditës, dërsa kushti dytë apo shtylla dytë është që të privohësh nga gjëra që konsideron ndërprerës të agjerimit prej kohës së sabahut të vërtet, deri në kohën e perëndimit, deri në kohën e perëndimit të djelit. Do të thonë kur përëndon, djeli. Ajo, do më thonë, tani se di sa kemi kohë, si të qoftë, atë kohë nuk mi afton, unë e kështë shfridzuar këtë, do më thonë, pak kohë që kam betë, me ju përkujtu juve edhe vetë vetën, me rëndësin e agjerimit të muajit Ramazanit, me rëndësin e agjerimit, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ka thonë, Alejke bis siyam fa innehu la idle lehu. Thot ju porosis me agjerimin, sepse me të vërtet agjerimi nuk ka ndonjë adhurim tjetër që është që mund të krahasohet me këtë adhurim. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë në hadithin që është hadith kutsi prej Allahu xhaleshanuhu, ku thot Allahu xhaleshanuhu, kullu amali ibni adam lehu illa sawm fa innehu li wa ana ajzi bihi. Thot çdo vepër e bidit të Ademit është për to, përveç agjerimit, i cili është për mu, e une është përblej, ata për këtë vepër që e ka bo. Dhe thot tëre ke shehuatahu, vë taamehu, vë sherabehu, min ajli, e kalon epshin e ti, ushimin e ti, pijen e ti, për hirtë Allah Gjeshanu, përndaj edhe e ka merituar kjo vepër që të jetë, vepër për të cilë është përblejnë Allahu Subhanahu wa Taala. Allahu në lusë që inshallah, të e mundëson të arim këtë muaj të bekuar, të arim të pregaditur, që të adhurojmë Allah në këtë muaj, në mënyrën më të mirë, edhe mas këti muaj të vazhdojmë në rrugën, të përqendruar në rrugën e adhurimit, inshallah të e pranon agjerimin, të e pranon namazin, namazet që dhe t'i falim, inshallah të e bashkon zemrat, rrët dhe voçmëris, të e bën që të këshilojmë një tjetën për të vërtetën, të pranojmë të vërtetën si të vërtetë, të largohemi nga kota, e inshallah të kthehet, do më thonë, ky Ramazan në vitet e ardhshme, e gjendja e muslimanëve të jetë më e mirë se sa është tani. Allahu ju shpëbleft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.